Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam Linda Zeneli, profesoreshe gjuhës shqipe dhe letërsisë në gjimnazin 7 Marsi në Tetov. Njësia mësimore për sot është letërsi botërore, rilindja europiane. Humanizmi dhe rilindja gjatë shekujve 15 dhe 16, si pasojë ndryshimeve ekonomike e shoqërore, në Evropë u paraqit një lëvizje e gjerë ideore e politike, kulturore e shkencore, letrare e artistike, e cila shënoi një kthesë të rëndësishme për zhvillimin përparimtar të njerëzimit. Kjo lëvizje, e cila fillimisht u përhap në gadishullin e Apenineve, e më vonë edhe në vende tjera, kryesisht e Evropës perëndimore, u quajt epoke e humanizmit ose e rilindjes. Kjo epokë, nga të gjitha epokat letrare, kapi periudhën më të gjatë kohore. Ideologjia e re. Njeriu mesjetar ishte një krijues që punonte, mendonte dhe vepronte, por vetëm për botën e amshuar. Ai nënshtroi dogmave fetare dhe ngjente veten të pafuqishëm, të pavlefshëm si dhe të përkohshëm. Kështu që nuk interesohej as për veten, as edhe për shoqërinë. Mirpo, humanizmi si lëvizje intelektuale e kulturore vuri në qendër të gjithçka e njeriu. Andaj, në këtë kohë, kërkohej të ndërtohet një njeri i ri me ideologji të re dhe i çliruar nga dogmat fetare, që të filloj që u besoj fuqive të ti fizike dhe mendore. Kur njeriu do të filloj që u besoj përveç këtyre fuqive edhe shkencës, atëherë kjo rrugë do të shpije drejt zhvillimit të ti, edhe më të madhë. Reforma e Martin Lutherit, klerik gjerman. Një ndër ngjarjet më të mëdha të kësaj epoke ishte lëvizja që u njoh me emrin Reforma. Reforma pra e udhëhequr nga Martin Lutheri, i cili vendosi shkëputje nga kisha katolike e Romës edhe nga pushteti i papës, gjithsesi predikonte një krishterim të reformuar. Këtë reform e përkrahan edhe shumë vende të tjera, sepse reforma synonte një liri të madhe mendimi dhe besimit të njeriu, shkëputje të shkencës nga teologjia, si dhe një sistem të ri edukativ e arsimor të bazuar mbi antidogmatizëm. Lindja e shkencave. Gjatë kohës së humanizmit, lindën disiplina të reja shkencore, të cilat e vendosën në qendër njeriun dhe i shërbyen njeriut. Ato shkenca ishin astronomia, anatomia, zoologjia, fizika, botanika, si dhe fiziologjia. Të gjitha këto shkenca u quajtën shkenca humaniste, ndërsa lëvizja u quajt humanizëm. Rilindja me rilindje e mërtohen dukurit shpirtërore dhe artistike të shekujt 16 dhe 17. Rilindja fillimisht lulëzoi në Itali, në shekujin 14, e një shekuj më vonë u përhap në të gjithë Evropën. Letërsia në kohën e humanizmit dhe rilindjes në pikpamje teorike dhe estetike pësoi ndryshime të mëdha, duke vënë në qendër të vëmendjes njeriu. Tani u venit më arti me frymzim antik dhe doli në pa forca e artit laik, gjithçka u shkrua rreth njeriut dhe për njeriun, që shpreh qartë mesazhin madhor të letërsisë së rilindjes. Shtrohet pyetja, cilat ishin temat që shfrytëzonin autorët e rilindjes? Pra, autorët e rilindjes shfrytëzonin tema dhe motive nga burimet e trashëgimisë kulturore e historike, kombëtare.
Ndëroj tematika e veprës nga jo fetare në atë jo fetare, dhe më tepër u thellua në pasqyrimin e botës psikike të njeriut dhe në analizën e shpirtit njerëzor. Krijuesit e rilindjes kultivuan edhe forma të reja të shprehjes letrare, si kënga lirike epike, poema, proza, drama, komedi dhe tragedi. Përfaqësuesit humanist dhe rilindas. Lëvizja e rilindjes dhe mbar humanizmi dhe rilindja u zhvilluan së pari në Itali, pastaj u përhap në shtetet tjera si Francë, Spanjë, Angli, Gjermani e diku shumë më vonë edhe në Shqipëri. Humanistët ishin krijues në fushën intelektuale artistike, që për ideal kishin njeriu e pajisur me kulturë të plotë dhe me shije estetike dhe me virtyte të larta morale e shoqërore. Shembulli i një humanisti të mirëfillt është edhe Leonardo da Vinci, të cilin e njohim piktor, skulptor, poet, matematicien, arkitekt dhe mendimtar. Dhe në anën tjetër kam paraqitur kryeveprën e tij. Mendimtar, por një ndër mendimtarët e mëdhej ishte edhe Michel de Montaigne, i cili vrojtimet e tij të dobishme i formuloi në formë esesh, dhe me këto ese përuroi një formë të ndërmjetme midis filozofisë dhe letërsisë. Në veprën e tij të mësojmë për të gjikuar, jep një mesazh shumë domethënës, po çdo edukator që ta respektoj pavarësinë mendore e shpirtërore të nxënësit të vet. Përfaqësuesit e rilindjes, kuptohet, ishin më të shquar Fiorentinasit. Dante Alighieri me veprën madhore Komedia Hinore dhe Petrarca me sonetët e tij të famshme. Dante Alighieri me krijeveprën e tij Komedia Hinore ndërmjet një udhëtimi imagjinar në botën e amshuar solli një përshkrim fantastik të gjendjes së shpirtit të njeriut pas vdekjes. Pastaj kemi edhe Francesco Petrarca, i cili njihet me sonetet e tij, një ndër to është Vegimi i Laurës, i cili i kushtohet vashës me emrin Laura, që Petrarca e njohu në rini, e cila vdiq shumë e re. Vegimi i saj shfaqet pothuajse gjatë gjithë librit të këngëve të poetit. Këtu kemi temën e dashurisë ndaj Atdheut dhe dashuria e dy të rinjëve bashkë me sakrificat e tyre për dashuri. Studimi i trupit të njeriut bëhet bazë e gjitha arteve, ndërkaq harmonizimi i bukurisë fizike dhe trupit njerëzor me shpirtin njerëzor bëhet qëllimi kryesor i poezisë dhe i arteve figurative. Pak më vonë vjen Cervantesi me veprën e tij satirike Don Quixote. Për zhvillimin dhe përhapjen e lëvizjes humaniste të rilindjes europiane, dhan kontribut të madh në të gjitha fushat edhe shumë mendimtar të shquar shqiptar, si Gjon Gazulli, Marin Barleti, Marin Biçikemi edhe shumë të tjerë. Të gjithë përfaqësuesit e lartë përmendur janë autor të shumë veprave të mëdha, të cilat edhe sot e kësaj dite mbeten në halkat e para të zinxhirit të letërsisë botërore. Tani, për verifikim dhe përforcim të njohurive që fituat sot nga kjo orë mësimore, për detyrë shtëpije keni pyetjet. Në 1, ç'kuptojmë me termet humanizëm dhe rilindje? Në 2, cilat ishin premisat e dogmës fetare dhe cilat ato të kohës së re? Në 3, cilat disiplina shkencore lindën gjatë kohës së humanizmit? Në 4,
përmend një ndër ngjarjet më të mëdha të kësaj epoke. 9.5. Cilat ishin përfaqësuesit humanist? 9.6. Cilat ishin përfaqësuesit e rilindjes? 9.7. Çfarë solli Michel de Montaigne në esen e tij? Dhe fundit, lexoni dhe analizoni vegimin e Laurës së Petrarkës. Faleminderit për vëmendjen.